Rreshjet e borës kanë përfshirë disa zona në juglindje të vendit, si fshatin turistik të Dardhës, Voskopojës, Vithkuqit, por gjithashtu edhe Qafën e Qarrit. Sasia më e lartë dhe më e dendur e borës është regjistruar pikërisht në fshatin turistik të Dardhës, ku trashësia e borës shkon nga 15 deri në 20 cm. Ndërkohë, në Voskopojë, Vithkuq dhe Qafën e Qarrit, trashësia e borës ka shkuar deri në 5 cm. Rrugët drejt fshatrave turistik të Dardhës dhe Voskopojës janë të hapura. Firmat kontraktore kanë punuar me dy borë pastruese në Dardhë dhe një në Voskopojë. Bora e dendur ka bërë që shumë qytetarë të drejtohen pistës së skive në Dardhë. Këtë është hera e dytë. Si ju duket, çfarë ju të pëlqen këtu? Bukuri pa fjalë. Vërtet manhitse, sidomos në ditët e ftohta të janarit. Në fakt, sot keni fatin të shijoni edhe borën në Dardhë. A është kjo një arsye më tepër për ta vizituar? Patjetër. Pjesa më e madhe e turistëve gjenden për arsye sepse sot ka rënë shumë borë. Shoh që jeni afër pistës së skive. Do të bëni ski? Po. Po, si jo. Këtë arsye erdhëm sot se tani do pini në borë. Si u shkoi ato dimja? Shumë mirë, shumë mirë na shkoi. Donim të shikonim njerëz që nga shumë bukur. Donim të shijonim një natyrën e qetë. Kemi shumë kohë që s'po bie borë, ande nga ne jo, po. Ktu është shumë vend i bukur. Si ju duket? Shumë bukur, s'ka vajtak, me bakoma. Do t'i me si ju shkoj? Shumë e kina është që prëmë. A patët probleme gjatë rrugës? Jo, farë. Mëngjesi i kësaj të hëne ka shënuar rreshqit të dendura shiu dhe bore edhe në qarkun e kuksit. Rrugët nacionale janë të kalueshme, ndërsa problematik është hasur në aksin Bajramcur Valbonë. Si që shiet edhe në pamje kanë rëni nerte në rrugë, por firma kontraktore kanë ndërhyrë për hapin në rrugës së fshati turistik të Valbonës.